Dje ka ndruar jetë veterani ushtri shërimtare të Kosovës Imri Krasniqi me pseudonimin e luftës Mrici nga Hoxha e qytetit. A ishte pjestari ushtri shërimtare të Kosovës dhe i takon të brigadës 125 të zonës operative të Pashtrikut. Ishte pjesë aktive në shumë aksione dhe beteja të ushtri shërimtare të Kosovës kryesisht në beteja të Vrinit. Gjatë viteve 90-a e ishte edhe në aksionin e pajtimeve të gjaqeve, pasta ishte personalitet që ka dhenë kontribut të çmuar për luftën dhe në përgjithësi për Kosovën. Ishte një personalitet që nuk diti për frikën. Varrimi është bërë sot në orën 13 në hoshtë të qytetit. Varrimi ishte me ndërime të larta dhe dhembja e madhe nga shokët dhe bashkëtetarët e ti u përcoll deri në banesën e fundit të ti.